Pas 20 vjetësh, një investimi për e 1 trilion dolarësh, mbi 2300 Amerikan të vrarë dhe djetra mira viktima afgane, Amerika po thot mjaft me kaqë. U futëm në luft me synimet të qarta, i arritëm objektivat, bin Laden i është vrar, Al-Qaida është goditur rënd në Irak dhe Afganistan, ka rëdur kohat të mbyllim këtë luft të gjatë. Presidenti Biden njoftoi se të 2500 trupat amerikane do të rrihen nga Afganistani deri më 11 shtator, dy dekada pasi Shtetet e Bashkuara ndërhyjnë ushtarakisht pas sulmeve terroriste të Al-Qaidës. Administrata Trump kishte caktuar 1 majin si afatin e tërheqjes me kusht që talibanët mos kenë më lidhje me Al-Qaidën. Presidenti Biden nuk ka vën para kushte, duke argumentuar se nuk ka kuptim të vazhdosh një luftë të tej zgjatur dhe të presësh rezultate të tjera. Disa republikanë paralajmërojnë se talibanët do të rikthehen në qeverisje dhe interesat amerikane e afgane do të dëmtohen. President Biden, Presidenti Biden për fat të keq ka zgjedhur opsionin më të rrezikshëm, tërheqjen pavarësisht nga rrethanat. Në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara, NATO ja njoftoi tërheqjen e 10000 trupave të saj nga Afganistani brenda një maji. Zdo sulmi Taliban vendaj forcave tona gjatë kësaj periude do të hasë në një përgjigjet vendosur. Presidenti Biden tha se shtetet e bashkuara dhe aleat e tyre do të vazhdojnë të stërvisin dhe pajisin 300.000 trupa afgane të mbështesin operacionet humanitare dhe të thellojnë shkëmbimet diplomatike. Do të mbështesim bisedimit e paches mes qeverisa Afganistanit dhe Talebanve me ndërmjetësimin e OKB-s dhe do të vazhdojmë të mbështesim të drejtate grave Pas njoftimit se tërheqja nuk do të përmbyllet në maj, por në shtator, Talibanët nzorën një paralajmërim duke shtuar shqetësimet për shkallëzim dhune dhe rrëzimin e qeverisë afgane. No mund të mos ketë opsione për të ulur ndjeshëm nivelin e dhunës. Ndoshta nuk ka një opsion që mundson në ndërtimin e një Afganistani, siç e imagjinojnë Shtetet e Bashkuara, kur investuan mbi 1 trilion dollar për këtë luftë. Ka mundësi që ky të jetë opsioni më i mirë në një seri alternativash të tjera. Këshilli i Afgani Paqes i krijuar për negociata me Talibanët, pritet të zhvillojë bisedime në fund të muajit në Turqi, por nuk ka shumë shpresë për sukses. Pas njoftimit të vendimit, presidenti Biden vizitoi varrezat kombëtare në Arlington për të bërë homazhe pranë varreve të trënëve gjatë luftës në Afganistan.